Zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit parashikohet të kushtojnë shqiptarëve rreth 733 milion lek. Shifra është parashikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ndërsa ka detajuar zërat të cilat ky buxhet do të financojë, ku peshën kryesore e zon pagat për personelin e përhershëm dhe ata të përkohshëm me rreth 285 milion lek. Sipas relacionit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe që pritet të miratohet në mbledhjen e 7 shkurtit, buxheti është hartuar mbi nevojat dhe kërkesat për realizimin e standardeve zgjedhore. Rreth 193 milion lek janë parashikuar për mallra ku përfshihen gjithë materialet zgjedhore, duke filluar nga fletët e votimit, vulat, bojat imbrojese apo dhomat e fsheta të votimit, deri tek vendosja e pedanave për të mundësuar personave me aftësi të kufizuar të votojnë, ndërsa 254 milion lek parashikohen për shërbime ku përfshihet transporti i bazës materiale, qira për ambientet ku janë llogaritur rreth 19 milion lek, dieta dhe udhëtime me rreth 11.6 milion lek. Apo shpenzime për reklama mediatike, shpenzime për edukim, informim dhe sensibilizim. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve parashikon rreth 39 milion lek.